the great Kosovan. Besa besmoj, besën ta kam vonë. Për folin që kem jetë ndoj me vonë. Rrugës atë ti kur shkoje, vet lajo te grashi bonje. Hospitën mërdoja i ra, syni kesh kur mos me të po. E hajde dali mo, moj shipe mali to. E hajde dali mo, t'ja them së bashku o. Se unë të dua sa te utën, ty të dua sa la utën sa. Prishtinën e Rugovën, Ferizajin, Grejt Kosovën. Hej! Unë të dua sa te utën, ty të dua sa la utën sa. Prishtinën e Rugovën, po dujemën, Grejt Kosovën. A do të sen? Ja, fol, vis gjilë më sëmë qani. Fol, a? Sa do? Ja, fol, ke kjo. Jo, se, ani pije një sok shatje dhe i vimna. Ajde i kofë, përpër. Ajde, palim dhe i shumë. Mere pa pjom. Po, jo, më shqit, po shqit qërë. Ej, mere të vogël, po më së pëtë mollë. Jo, ajde. Ajde, o gru. E, rënavë, shë, a? Palim dhe i shë navërume, këtë atmosferë.